على نور نور على نور. قل إن خير قل إن خير قل إن خير الأنبياء محمد وأجل من يمشي على الكثبان. Ne edhe javën e kalume në, me librin e Imam Bukhariut Edebul Mufred, ka që dy javë jemi duke folur për kapitujt që kanë bëjnë me etikën e vizitës njerëzve të smur. Dhe kapitulli i radhës, kapitulli i radhës është kapitulli 229, thot Imam Bukhariu, bab hel jekun qawlu al maridi inni waji' shikaya. Nëse një njeri i smut thot a mbarova. A ke pa njerëzit kanë njerë kur janë smut e shprehin dhimbjen dhe vujtjen e tyre që e përjetojnë nga smundja, thot i u mbarova kët. Që kjo a konsiderohet ankes. Sikur ti po ankohesh për këtë sprovë që Allahu ka sprovu. Këtu Imam Bukhariu e ka sjell hadithin e Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu i cili thot انه دخل على رسول الله وهو موعوك عليه قطيفه فوضع يده عليه فوجد حرارتها فوق القطيفه فقال ابو سعيد ما اشد حماك يا رسول الله قال انا كذلك يشتد علينا البلاء ويضاعف لنا الاجر ديرن فون حديث سبال زوين مچليم ما شفتو كون كهي ابو سعيد تي بيغامبري صلى الله عليه وسلم ده بيغامبري اديت كاچيني فتوفر ده كاپاس تمبراتور ده كارنكو غا تمبراتورا aq ka pas temperatur, ka rënku pejgamberi alesam nga shqetësimet dhe sikletit që i ka jep temperatura pejgamberit, e ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si me thonë një mbules, ose me thonë një qebe për mi, a një qarshaf, dhe e ka vendos Ebu Saidi dorën e ti mbi atë mbules, edhe e ka pa trupi i nxehtë pejgamberit alayhisalam prej sikletit dhe temperaturës, dhe i ka thonë Ebu Saidi ma ashaddu humaka ya rasulullah, ka thonë ya rasulullah sa temperaturë shumë paske. I ka thonë pejgamberi alayhisalam, thotë kështu ndodh me ne, thotë Allahu dhul xhelal neve na i rrit belet, na i shton belet fatkeqësit, thotë mirë po edhe na rrit shpërblimin. Atëherë Ebu Saidi i thotë pejgamberit ajo nasi ashadu balaan ya rasulullah. Ya rasulullah, kush janë ata njerëz që më shumë ti Allahu i sprovon me bela, me fatkeqësi? Cilt janë ata njerëz që kanë më shumë ti telashe në dynje? Pejgamberi alayhisalam i tha el anbiya. Tha njerëzit që më shumë ti Allahu i sprovon me fatkeqësi janë pejgambert. Pastaj thumma salihun, pastaj njerëzit e mirë. Do thot ai cili është i mirë Allahu e sprovon me bele, e sprovon me telashe, e godet me fatkeqësi, ose me e pastru prej gjunave që i ka, ose me ingrit gradët e tina në ahiret. Kështu muslimoni i kupton sprovat, tash pejgamberi të regon për disa popoj që i kanë jetu para neve, qëfar fatkeqësi dhe bele dhe sprova i kanë pas. Wa kana ahaduhum yubtala bil faqri, thot disa prej neve, Allahu i ka sprovu me varfri. Wallahi Allahu na rujt e vllazën. Pejgamberi na ka mësuar me bo dua, ka thon Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri, o Zoti im, më mbroj nga varfëria. Një tjetër hadis thot pejgamberi, varfëria është shumë afër kufrit. Allahu na rujt ja Rabbi. Varfëria është diçka e rëndë që pejgamberi na ka mësuar që ne të kërkojmë mbrojtjen e Allahut nga varfëria. Hatta ma yajida illa al-aba'a yajubuha fiyalbisaha wa yubta. Subhanallahu, thot aq shumë i ka sprovu Allahu disa njerëz me varfri, thot s'kan pas çka me vesh, e kanë pas vetëm një mbulesa, me thon një pelerina. Wa yubtala bil qummal hatta yuqtal, thot disa prej njerëve disa më herët Allahu i ka sprovu me morra, thot desa e ndek. Allahu na rujt ya Rabbi, desa e ndek. Sot elhamdullahu jetojmë kohë moderne, morrat, zhuga, tifuzi, kolera. O vlazen, para luftës parë botërore në pej, janë dek me djetra, me qindra njerës pej kolerës. Ko është pumpa atje poshtë, ta e rrethi rruga që të qënë vitomerice dhe në radavcë, jo ndovorë është toka bashkësisë islame,
i kanë qu, i kanë varos njerëzit që ndek pe i kolerës, se qyteti pes në atë kohë konë shumë i vogël, i kanë qu atje poshtë, mos mu përhap epidemia. Sa djetojmë, në thot Allah Azze u Gjell, veç, thejke babgjush jam rahmetullah alej, i kanë kazu o gjallarë të vetër, tha, vishim me falë dreken, thëshin 5 gjenaze, vishim 100 10, vishim në akshon 15, s'ka, kolera, dhe unë spro, e na për çka ankohemi, a din për çka na ankohemi, vala, nuk e kom kerin me klim, e kom me klim, po e kom 2003, e qëfarë për dënë, 2012, ha, të më thonë, vëllohi vlozen, vëllohi, ndi gjamni, ankesat tona jonë shpesh herë për jetë komode dhe luks. Në ankomi, qysh me bo luks. Subhanallah. Thotë Allah Azze u Gjeli ka shpruvu me varfri. Ej, Ebu Hurejra, radi Allah anhu, ej, Ebu Hurejra, po del një ditë në sokak, një lagje prej sokakëve të Medinës, po ecë, qështu po ecë, të e majtë barkin. Peshoj njerëzit rrugë, qëka këtë. A din, mos je helmu. A din i pësa i ka e cashtu? Kush e din? Kanë kalu dit e net. A i s'ka shti kur gjon bark. Një transmitim, pardon për ju, ka shku me urinu, me kry urinën, edhe tyra urina, tash urina ka ra një far sendi, qka ko ka kjo, kure ka marë e ka këqyr e kala, o kon një far lej lekure e kafshes, edhe u shku atë lekur e ka zi, si me thonë lekura kinjit, a ku e di une, me pi longin e saj, subhanallah. Një herë e buhrera, varfri, fukarallak, barku nënt, po shkom për cokat dherën e bubekrit, radiallahu anhu. Po i dele Bubekri, përdojtë, salam alikon, hadë mirë se të kapru zote, sot jam armet vetë për një hadith për pejgamberit. E bëhërera po kështat, po ti krejt hadithet i din, ti vallohi si armet vetë për hadith, këj nuk ish armet vetë për hadith, po ish krejt i kish ditë natë kish hongër buk, thot përshkoj për atë cokat i derin, për vjen morëm i thona, ki bre pak buk me mjep, diqka, e për veti për një hadith, mos për i thotaj, o mirë se të kapru zote, thot kalzom pëse e ardhë, se si ardhë i me vetë mu për hadith, thot vallohi, nuk po mbajnë kom, kanë kalu ditë e natë s'kom shti kur gjonë në barkë. E Bubekri thotë, vallahi, kur gjonë shpis kom, thotë, po hajtë po shkojmë bashku në ti, te Hazreti Omeri, e pëvesim ba to për qatë hadith, mos po na thotë dhe ajneve, hajtë një janë, kur shkojnë e cëkati ndire në te Hazreti Omeri, me vetë për një hadith. Pa e Omeri thotë, po ju e dini ma mirë se une, po se keni ju punë në hadithit, diçka tjetër juve ju ka qitë. Thotë, vallahi, s'kemi hungër bukë, thotë, asë unë s'kom kur gjonë. Subhanallah, e Ebu Bekri radiallahu anhu, qi Allahu dhul gjelal, e ka përmen në Kur'an, e ka përmen në Kur'an, Ebu Bekri që pejgamberi a.s. ka thonë, krejt imoni juj, një onë më bo, imoni Ebu Bekri të maj marë, se krejt imoni, i krejt muslimanve dendit kiametit, la ilaha illallah, Hazreti Omeri, janë dalë, tret janë bo, tre burat më të mëdhej të historisë islame janë dalë në rrugt Medinës me bark të zbrazur nga varfëria, edhe po thonë, hajde po dalim e po cilëm ka xhamia pejgamberit e mos po na shet dikusha. Hajde po shkojmë te pejgamberia, vjen dikush e thirr pejgamberin, do të hajde ndreka. Subhanallah, ku i bre pepineve i ka bovakia bre kështu? Ku i bën vakia? Si bën kërkoj vakia? Dhe e dini tani rastin kur ashtu te pejgamberi, ka ardhur një njeri e ka pru sadak, çka ka vruar? Një pjatë me qumsht. Dhe aty të një kanë dodhë mugjizja, mrekulia, kanë pi prej asaj pjate, banor të Sofës, është një vend të gjamia pejgamberit a.s. kur keni me shku me po, aty kanë nejt ehlus Sufë, jonë konë diku 70 veta, asë kanë pas shpia, asë kanë pas familje, asë jonë konë të martum, ata që aty shpije, konake, vatane kanë pas gjamine pejgamberit, kush ka pru sadak, prej që asaj kanë jetu, veç i badet kanë bo. Prej një pjate, një pijat me qumsht kanë pi 70 bura, ka pi pejgamberi, ka pi Ebu Hurejra, ka pi Ebu Bekir, ka pi Omeri, edhe në fund halame qumshti. Allahu Akbar. Thot Ebu Hurejra, thot nga thonë pejgamberi, nisja me i bo hizmet muslimanve. Nisja me i jep pijatën me pi. Thot Ebu Hurejra, thot Allah, Allah, kur i kom patën ata njerës, thot, dhe sot vjen rendi mu, kanë me pi të omlin këta.
La ilaha illallah. Apo shini vllazën këta dashurit ton radiallahu anhum, çfarë bura janë kon dhe sa kanë hik. Edhe na duhet me bo sabër o vllazën. Nuk duhet mu dorzu në sprovat kur Allahu xhalla uala na sprovon. Kapitulli tjetër thot Imam Buhariu bab iadatul mughma alayhi. Kapitulli i cili flet a lejohet me vizitu një njeri të smut nëse e hum vetë dijen. Se të ne e ka njere jonë dë parime dhe dë kriterë pa vend. Ti donë me shku me bo zjarete dhe me vizitu. Ja, s'po kanë qef me shku. Që subhanallah, s'po kanë qef. Ja, subhanallah. Mirë, neve për në intereson tash spaku aspekti teorik, që ka thot feja. A praktik njerëzit kanë qitë loj kriterë të pa drejta. Thot Gjabiri radiallahu anhu. Maritu maridan fa atani nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya'uduni wa Abu Bakr wa huma mashiyani. Fat Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu fat usmuva nihera fat edhe erdh pejgamberi edhe Abu Bakri me vizitu. Fat ishin ardhm kom. Fa wajadani ughmi alayya fat kur kan hi me mbo ziarat n karat fikt e ka hub vet dijen Jabiri. Fat kalyp pejgamberi me mar avdes fat edhe duke mar avdes më ka stërpik me ujtë avdesit mu. Pse e ka stërpik? Mi u këthy dhe dia fë efkahtu fë idhen nebi. Thëtë kur më ka ardhë dhe dia e kom pa pejgamberin edhe Abu Bekrin fë kultu ja Rasulallah qërë në qëka i ka thoni ka hubë dhe dia i smut qëka i mërmendja qëka i ka thoni subhanallah qëka i ka thoni kefe asna u fi mali ka thoni ja Rasulallah e ka hubë dhe dien thëtë ja Rasulallah së po di qësh me da pasunin po du me lonë testamentin të rëshigimtarve të mi, e së po di. Pejgamberi a.s. nuk felem ju gjibni bishejin, pejgamberi nuk e ka jetë fetfa. Që Rasulullah sallallahu a.s. s'ka jetë fetfa, se s'ka dit. Deri sa, nuk ja ka zbrit Allahu ajetet e të rëshigimis që janë në surën Nisa. Dy ajete e Allahu e ka mësu si duhet të ndahet pasuria për të rëshigimtartë. Ka bën baba i keq, e ka një indial, i ka dalaveret me to. I ka 4 djema, 3, 5, 6. E ka njënin me to bën dalavere. Edhe, thot, hajde baba mi u da. I thot, këti që ka dalaver më të mos fol. Edhe, thot, ty që kjo, ty që kjo, ty që kjo, ty që kjo. Kur vjen të kjo, këti ja jep 10 herë ma shumë se këtune. E që ish baba? A, unë e di ma mirë. Subhan, baba i keq. Ha, baba i keq. Për ato vlazën, ne kemi probleme. Baba bëhet sebep me shti hasmeri edhe armitsime së fëmijëve. Me bo me indigu në shëriatin e Allahot, shëriati nuk len hasmeri. Se shëriati i ka caktu kotat e trashgjimtarve kur ndahet pasuria, jonë të qarta. Sa i takon djalit, nëse jonë dy vlazën e dy motra, sa, nëse jonë tre, nëse jonë katër, sa i takon nonës, krejt! Krejt, është në shëriat ka përgjigje. Sistem universal. Sistem i përsosëm. Kur ne dojmë me lojmë shëriatin, ta një agrojmë që është dojmë. Qika nuk gudzo me lup hise, me bo me lup qika hise, e bën ba, e malkon baba, e bën lanet, edhe vlazdi të dojnë, kur mu mëse shkel dire në shpiton? La haule, pse? Kanuni, kanuni i djallëzori i iblisit, ati dugajinit, që kanuni i shejtanit, se aj kanun, aq është i mishrum poplën, të dojnë, vallaj i bredjem, veç Allahu në ndihmoft, të neftë, sukses me bo shumë da vetë, e nashtë amas një 30 vjetëve, kena me ashkun të emelet e me qërënjos atë kanon djelzor të lek dugajinit, së është i mishrum popull, ka hinë familjet tona dhe ne shpesh herë dhe nuk e dim, edhe nuk e dim, pse është bo pjese jona, e kanoni kone ka zavëncu? Shëriatin, fjallën e Allahot, fjallën e Resulullah e Tarisinam, fjallët e një prifti, që o koni pa the, me sfidu Kur'anin e Allahot edhe fjallët e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. A kimen bre? Po do hoqë Allah të mirë bre. I thësha një hoqës shumë të respektum i cili ka jep një kontribut qash zakonshëm për këtë popull. Mbi 400 raste vrasje, therje, plagosje, ngatresa i ka pajtu. Po hoqëja ishë kretë Allahu pa dyshim ka me jep shpërblimin se kontribut të madhë ka jep. Qysh bre hoqës ti me kanon vallaj pëmbon 5 pleq e pëmbon këtona po do të më dërzu. Po qysh bre hoqës ti për aty në pleqve, për aty në gjahilave bre. Adin ti mbledhin pleq, me pleqnu. Të pleq? Pleq, me qka me pleqnu?
Po na nuk jena mërën kone gurit as dronit as mërë. Allahu na rujtë ja Rabbi. Për ato vlazen, shëriati Allahu të barëku vë tala. Ajo shëqëni, ajo popull, ajo vend, ajo familje, e cile e ka ligjë dhe kanon shëriatin Allahu, Allahu pa dyshim i jabë bereqet o vlazen. Që është obligimi joni me qërënjos nga jeta jonë dhe nga vendi jonë. Insha Allahu Teala, erdhë koha e ezanit, unë këtu për ndali, përshkak se vanum me pjesën e parë shumë, insha Allah kemi dobi nga gjërat të cilat po i dëgjojmë dhe përfitojmë edhe në dunja edhe në ahiret, insha Allahu Teala, Allahu din mesemiri, wallahu ta'ala. Inna khayr, qul inna khayr al-anbiya'i Muhammadun wa ajalla man yamshi ala al-kuthbani. وأجل صحب الرسل صحب محمد.